إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين الله جل شانه وجل جلاله افلندرم الله نمدرم بريتين ديهم مشير فاليا ودزيم كركم بي پیغمبرين تون وولن اتجيت پیغمبرve Salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë dhe dëshmojmë me bindje se nuk ka zot tjetër të vërtet që meriton të adhurohet përveç Allahut dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj me shpadën e fundit Kur'anin që të jetë udhërufyes për jetë të lumtur në këtë botë dhe për lumturin e përhershme në ahiret. Fjalet më të vërteta janë fjalet e Allahut. Udhëzimi më i mirë është suneti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahun e falendrojmë që na e mundësoj të arrijmë muajin e bekuar të Ramazanit. Allahun e falendrojmë i cili me mëshirën e ti edhe një herë na dha një mundësi, na e dha një shans që ne të veprojmë ashtu si do Zoti ynë dhe krijuesi i gjithësisë Allahu xhalla shanuhu ve xhalla xhelaluhu. Prandaj ja vlen që veten edhe juve të nderuar vëllezër t'ju përkujtoj për mëshirën e Allahu subhanahu wa taala. Do të flasim sonte për më të mëshirshmin, për mëshirë plotin, për mëshiruesin, për mëshirë dhuruesin Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili me mëshirën e ti në ka kriju, s'ka pas nevoj për neve, në ka kriju. Me mëshirën e ti, neve në ka dhuru shumë dhunë ti, të pa numër ta. Me mëshirën e ti, disa njerës i ka udhëzu drejt falëndërimit. Me mëshirën e ti, ndodhin edhe sprovat në prej të cileve del në shesh besimi, bindja dhe durimi. Me mëshirën e vetë, Allahu subhanahu wa ta'ala, na e ka treguar, ne ka dërguar pejgamber, na e kujtojnë besën dhe fjalën që ja kemi dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, se do t'i ndjekim, do t'hecim brapa pejgamberve. Me mëshirën e ti, ndriçohen zemrat. Me mëshirën e ti, syri fillon dhe sheh qartë. Me mëshirën e ti, njeriu është durimtar në momentet e vështira. Me mëshirën e ti, shumë fishohen sevapet për veprat e mira të vogla që i bëjmë. Me mëshirën e ti, falen mëkatet e atyre të cilët e kanë bingarkuar veten me mëkatet. Ky është Zoti ynë, Allahu subhanahu wa ta'ala, mëshiruesi, mëshirploti. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot, rahmeti wasiat kulle shay'in, rahmeti im, mëshira ime, ka përfshi çdo gjë. Në një ajet tjetër, Allahu xhaleshanu thot, se ektubuha lilladhina yattaqun, por është edhe një mëshirë veçantë, të cilë Allahu Gjeleshanu e kanë darë për ata njerës të cilët e kanë zgjedhë dhe ndjekin rrugën e devoqëmërisë.
në muajin e mëshirës, ja vlen të ndëruar vëllezër, ta zgjedhim rrugën e devotshmërisë si rrugë të vetme që do ta ndjekim, që do t'i hecim mbrapa gjurmëve të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, një rrugë e cila ka menaquar deri tek knatësia e Allahu subhanahu wa taala dhe deri tek xhenetet e tij të pafundta. Mëshira e Allahu subhanahu wa taala është e përgjithshme. Për mëshirës së përgjithshme të Allahut është që Allahu i ka krijuar krijesat. Të gjitha krijesave, edhe besimtar, edhe jo besimtar, gjitha gjallësat, Allahu ju ka krijuar mundësi që të jetojnë në këtë tokë. Edhe besimtarit, edhe jo besimtarit, ja ka mundësu, ja ka nënshtruar këtë gjithësi që e kemi për rreth neve. Njeriu është krijesa kryesore në këtë gjithësi. Dhe këtë Allahu e ka bërë me mëshirën e tij. Prej mëshirës e tij është që ka siguruar furnizim. Ka siguruar çdo gjë që kemi nevojë për jetë. Dhe me mëshirën e tij ka tregu argumente të madhërisë e tij në vetveten tonë dhe në gjithësi. Dhe kjo është mëshira e përgjithshme. Po ashtu është edhe një mëshirë e veçantë. Për të cilën Allahu në Kur'an thotë: "Wa kana bil mu'minina rahima." Mëshira e veçantë e cila ka të bëjë me besimtarët. Ma ata të cilët kanë thonë, amenna billah, besuam në Allahun, o të bëna rusul, dhe indoqim rrugët e pejgamberve. Kjo mëshirë është e veçantë, dhe mëse shumë të shfaqet në përmjet udhëzimit të njeriut në rrugën e drejtë. Nëse Allahut ka mëshiruar, edhe mëshira e ti është e veçantë për besimtarët, atëherë ti do të gjesh rrugën e drejtë. Do të hecish në rrugën e drejtë. Rruga e drejtë nuk do me thonë se vetëm e fjalë, unë jam besimtar edhe u kry puna. Jo, kjo rrugë kërkon angazhim, kërkon punë, kërkon namaz, kërkon agjerim, kërkon sadaka, kërkon vepra të mira, kërkon fjalë të mira me fqinjet, me farefisin, me familjarët, kërkon ibadete të shumta, të cilët Allahu ne i ka mundësu dhe ne ka inspiru dhe ne ka motivu si rezultati mëshirës së ti. Si rezultati mëshirës së ti. Prandaj besimtari kur flet për mëshirën Allahu subhanahu wa ta'ala, e shikon ndikimin që ajo mëshirë duhet me e pas në jetën e besimtarit. Ndikimi i parë që duhet me e pas mëshirë Allahut në jetën e besimtarit është që ajë ta shton dashurin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Dashuria dhe Allahu subhanahu wa ta'ala është kushti besimit. Një njeri nuk mundet me qenë besimtar nëse mëse shumë të se çdo gjë nuk e do krijuesin e tij Allahu subhanahu wa ta'ala. E kur t'ja kujtojmë vetes gjërat ku shihet rahmeti Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo e shton dashurin tonë. Na e mundëson që me të vërtet ta shprehim me adhurime atë dashuri që e kemi ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne duam Allahun mëshiruesin. Dhe kjo është cilësi e besimtarve. Dhe kjo shtohet çdo herë kur besimtarët vetvetes ja kujtojnë mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Çështja e dytë, ndikimi i dytë që e ka mëshira e Allahut në jetën e besimtarve, është që i motivon që ata vazhdimisht të kenë shpresë në mëshirën e Allahut dhe të mos humbin shpresë në mëshirën e Allahut. Kur ti ke shpresë për vetën tënde, se Allahu ka me të mëshiru, Allahu ka me të i falë gabimet, ka me të i zëvendësu, veprat e këqija me veprat e mira, si kur se ka thonë Allahu në Kur'an, atëherë do të mundohësh që këtë sjellje ta kesh ndaj njerëzve të tjerë, edhe për të tjerët të kesh këtë shpresë që Allahu ndoshta e uzon. Nga kjo del angazhimi i palodhshëm i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për me i thirr njerëzit në udhëzim, sepse e ka pas, e ka ditë se shpresa është ajo e cila për çdo njeri duhet me pas shpresë se Allahu do ta udhëzon, do ta kthen në rrugën e drejtë, do ta kthen në rrugën e mbar. Po ashtu, ai i cili e nje edhe mëson për mëshirën e Allahu Xhejshan, ka turp t'i bëjë mëkat Allahu subhanahu wa ta'ala.
Turpi është një prej degëve të imanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wal haya'u min al-iman." Ku një njeri i sheh gjërat ku shihet qartë rahmeti Allahut subhanahu wa taala, ta i krijohet një ndjenjë e turpit para Allahu subhanahu wa taala. Si ka mundësi një dhunti, një begati, një mirësi të Allahut unë ta kthej me mëkate, me mosbindje, me vepra të shëmtuara, me gjunahe që nuk i do Allahu subhanahu wa taala. Me siguri se besimtari kur e kujton mëshirën e Allahut e kujton edhe këtë turp. Po ashtu shenjat e besimit apo shenjat se si ne e kemi përjetuar mëshirën e Allahut shihet edhe në sjelljen tonë. Në sjelljen ku ne tregojmë rahmet dhe mëshirë ndaj të tjerëve. E nuk ka mëshirë më të madhe ku ne për vllahun ton, për motrën ton e dëshirojmë atë që e dëshirojmë për vetveten tonë. E me siguri se shpresa, dëshira më e madhe dhe më e lartë e besimtarit dhe besimtarës është që të hyjnë në xhenet. Prandaj ne me mëshirën tonë do të mundohemi që sa më tepër me qenë numri më i madh i atyre që së bashku me neve do të hyjnë në xhenet. Dhe kjo është një ndikim, një gjurmë që e lë besimin në mëshirën e Allahut xhaleshanuhu në jetën e besimtarëve. Që të janë mënyrat se si ne ta përfitojmë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Kurani edhe për këtë fletë. Gjëja e parë, apo mënyra më e sukseshme që ne ta fitojmë mëshirën e Allahut është që t'i zbatojmë urdhrat e ti dhe të largohemi për ndalesave të ti. Kjo është rruga më e shkurë dhe më e shpejtë për me arritë të mëshirë Allahut xhaleshanuhu. E kur Allahu e mëshiron një rob, atë nuk ka frikë për ta. La khaufun alejhim, nuk ka frikë për ta. Wa la hum jahzanun, asë dhe të pikvohen. Pra ndaj do që ta fitosh mëshirën Allahut rahmetin e ti, bëj atë që Allahu e kërkon prej teje dhe largohu prej atyre gjërave që Allahu i ka ndalu. Çështja e dytë është me qenë i mëshirshëm dhe bamirës ndaj krijesave tjera dhe ndaj njerëzve në përgjithësi. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ar-rahmanuna yarhamuhumur rahman." Ata që janë të mëshirshëm do t'i mëshiron mëshiruesi. Allahu do t'i mëshiron ata që janë të mëshirshëm. Për rrugëve për marritur tek mëshira e Allahut është edhe leximi i Kur'anit. Në këtë muaj e kemi atë mundësi ta lexojmë Kur'anin, të mësojmë kuptimet e Kur'anit, të përfitojmë nga mësimet e Kur'anit, sepse ai Kur'an është sebeb që pranë neve të afrohet mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Në hadithin që e flet për halkat e leximit të Kur'anit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata njerëz i kaplon, i mbështjell nga gjitha anët mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ti kthehemi Kur'anit, po jo vetëm lexim formal, por lexim me zemër dhe me shpirt, lexim i cili prej neve kërkon që ne të mësojmë dhe të zbatojmë Kur'anin në jetën tonë të përditshme. Dhe pika e katërt dhe e fundit me të cilën ne kemi mundësi të fitojmë mëshirën e Allahut është istighfari, kërkimi i faljes. Ne jemi mëkatar, secili nga ne bën gabime, por mëkatari më i mirë është ai i cili pendohet dhe kërkon falje. Allahu subhanahu wa taala, nga ky vendalus që të na mëshiron, që të na i falë gabime që i dimi dhe ato që nuk i dimi, që të na bën prej të shpëtuarve, nga se në këtë muaj çdo natë Allahu liron nga zjarri i xhehenemit njerëz të shumtë. Allahun e lutim që ne të jemi në mesin e tyre. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.